themi, SBA do të lëshojë një numër të kufizuar pasaportash që përmbajnë një portret të presidentit amerikan Donald Trump, ka konfirmuar Shtëpia e Bardhë. Pasaporta do të publikohen për 250 vjetorin e deklaratës së pavarësisë së SBA-ve në korrik. Një zyrtar i administratës konfirmon se dizajnet e reja do të jenë të disponueshme për çdo qytetar amerikan që aplikon për pasaport kur të nisë shpërndarja dhe do të vazhdojnë të jenë në dispozicion për aq kohë sa të ketë stok. Sipas paraqitjes grafike, imazhi i Trump shihet i rrethuar nga teksti i deklaratës së pavarësisë dhe flamuri amerikan, së bashku me nënshkrimin e presidentit në ngjyrë ari. Dizajni i ri patriotik i pasaportës së presidentit Trump ofron një tjetër mënyrë të shkëlqyer që amerikanët të marrin pjesë në festimet spektakolare për 250 vjetorin e Amerikës, tha për BBC një zëdhënës i Shtëpisë së Bardhë. Presidenti Donald Trump ka sulmuar sërish Iranin në një postim në rrjetet sociale, duke thënë se regjimi duhet të marrë masa dhe nuk di si të nënshkruaj një marrëveshje jo bërthamore. Nuk ishte menjëherë qartë se çfarë nënkuptonte ai me këtë, megjithatë, ka të ngjarë që ai po i referohet përpjekjeve të tij për ta bindur Iranin të heqë dorë nga rezervat e tij të uraniumit pasuruar. Trump e shoqëroi postimin me një imazh të gjeneruar, me sa duket edhe në këto pamje, me inteligjencë artificiale të vetës së tij, me një mitralos të rrethuar nga shpërthime pas krave. Jo më zoti djalë i mirë, shkruhet në mbishkrim. Nuk është hera e parë që Trump e ka përdorur këtë shprehje, kujtojmë më 19 prill ai tha se nuk do të ishte më zoti djalë i mirë, kur përsëriti kërcënimin e tij për të rrëzuar termocentralet dhe urat e Iranit, nëse regjimi iranian nuk arrin një marrëveshje për t'i dhënë fund luftës. Jam në studio me zotin Emilio Çika, ekspert i çështjeve ndërkombëtare. Zotin Çika, faleminderit që erdhe. Kënaqësi e veçantë. Gjithashtu, besoj e pe foton të gjeneruar me inteligjencë artificiale. Mu duk agresiv, i frikshëm Donald Trump. Jemi në prag të një operacioni tjetër ushtarak, siç parapëlqen ai ta quaj, apo? Faktikisht kjo periudhë e cila ka patur atë arpushimin më një periudhë dyjavore, e cila ushtim më pas edhe nga vetë presidenti Trump, edhe pas dështimit të bisedave të Islamabadit, i dha vend, do thoshja unë, ose ju dha palëve, të dyja palëve, vend për diplomaci dhe për atë që ishte, ose do ishte pozitivja në qoftë se do kishte një bashkëvizëtim serioz midis dy vendeve për të arritur atë që është një marrëveshje, në një marrëveshje e cila do ishte afatgjatë. Pra asnjë nga vendet, as Shtetet e Bashkuara të Amerikës, as Irani nuk ka interes të bëjë një marrëveshje provizore e cila do shuaj problematikën momentale, por nuk do jetë e shtrirë në kokë. Kështu që të dyja, do thoshja unë, synojnë atë që është pa çka objektivave të secilës, synojnë një marrëveshje afatgjatë. E para, kjo. E dyta, me sa duket, palët janë, ende nuk ka rënë ato që janë piketa, do thoshja unë, apo edhe emërusi i përbashkët i një drafti, për të diskutuar dhe për të thelluar në diskutime apo edhe në negociata të mëtejshme, dhe për fatë të keq ekziston gjithmonë mundësia e një përshkallëzimi të mëtejshëm, pra i rifillimit të një sulmi ushtarak, i cili nuk do ishte sigurisht përsëri nuk do ishte i njëanshëm, por do ishte përsëri, do thoshja unë, me përfshirjen e të dyja palëve dhe akoma në aspekti negativ situata do fillonte të përshkallëzoj me hapa të cilat tashmë nuk do dijen se si do vazhdojnë pse e them këtë. Në radhë të parë, në qoftë se do kishte një fillim të sulmeve nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vendet, që të dyja vendet, edhe pse zyrtarisht i dhanë hapësirë kohore vetes për të hyrë në bisedime dhe për t'i dhënë vend diplomacisë, nga ana tjetër që të dyja vendet kanë filluar që ose kishin nevojë për këtë armpushim në mënyrë që të rifreskonin arsenalin e tyre. Edhe Shtetet e Bashkuara nga një anë, edhe Irani nga ana tjetër. Dhe në këtë aspekt, gjatë kësaj periudhe është e pranuar në analiza ndërkombëtare që të dyja vendet
kanë shkuar drejt kësaj gjëje, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë pat problematika në furnizimin e tyre kryesisht me raketa kundrejt Iranit, edhe Irani në të njëjtën kohë ka punuar në të njëjtën logjik për të furnizuar edhe për të rigjeneruar atë një pjesë të arsenalit të tij raketor. E pranuar kjo dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në këtë aspekt do të ktheheshim pas që dhe do ishim thuajse si në fillimet e luftës përsëri nga njëra anë në aspektin ose në këtë këndvështrim. Nga ana tjetër, pastaj sigurisht që situata është akoma më e agravuar duke patur parasysh atë që është ekonomia ndërkombëtare dhe ndikimi i kësaj lufte në atë që është ekonomia apo edhe në ato që është energjetika në përgjithësi, si e rajonit apo ashtu edhe e vendeve të cilat janë të lidhur drejt për së drejt. E treta do thoshja unë më e impaktuara përveç aspektit ose përveç vendeve të rajonale është Kina. Kemi një summit i cili pritet në maj ndërmjet Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kinës ku në do shihet se si do jenë si marrëdhëniet dypalshe, ashtu edhe marrëdhëniet do thoshja unë të ndikuara nga kjo luftë. Pse e them këtë? Rreth pjesa më e madhe e importeve energjetike të Kinës, të nevojave të përditshme të saj në aspektin e industrisë së saj vijnë pikërisht nga Irani. Gjë që është në një farë mënyre bllokuar, pritet ose analizohet se tashmë mund të investohet nga Irani apo edhe nga Kina që për arsye të bllokimit të ngushticës së Hormuzit të krijohen rrugë të reja alternative të furnizimit, një prej tyre ishte edhe mundësia e krijimit të rrjeteve kurudhore për të furnizuar Kinën. E dyta, në këtë aspekt shihet edhe do thoshja unë qëndrimi i kritik që Kina ka mbajtur kundrejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës në lidhje me luftën në Iran apo me sulmin kundrejt Iranit dhe kjo do shihet nëse do ndikojë dhe në marrëdhëniet e drejtë për drejta me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe e treta në aspektin rajonal do thoshja unë, ju e prekët më pak ose gjatë kohës që para se të hyja në studio dëgjova që po diskutonit për çështjen largimin e Emirateve të Bashkuara nga OPEC-u, që është një nga ndikimet sigurisht pikërisht të kësaj lufte. Dhe në këtë aspekt është një çështje e cila vjen ose shprehet në ato që është aspekti energjetik, por shprehet dhe në ato që është edhe pakënaqësia, do thoshja unë, e Emirateve të Bashkuara, më shumë kundrejt atyre që janë vendeve të tjera të rajonit, të cilat nuk arritën ose nuk ishin në një unison për mbështetje në njëra tjetrës gjatë kësaj periudhe të luftës dhe agresionit kryesisht të Iranit kundrejt këtyre vendeve apo të burimeve energjetike të rafinerive apo edhe të bazave ushtarake. E kam thënë edhe më përpara që fundi i kësaj lufte do selli një rikonfigurim edhe të marrëdhënieve të vendeve arabike, qoftë me njëra tjetrën, qoftë edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe fillimi ndoshta është pikërisht largimi edhe i Emirateve të Bashkuara nga OPEC-u dhe OPEC Plusi, ku do selli në këtë rast do thoshja unë që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë ato të cilat përfitojnë nga ky largim. Dhe janë, do thoshja unë, besoj se janë në një koordinim së bashku me Emiratet e Bashkuara për këtë veprim dhe sigurisht, si që thash, fundi luftës do selli një rikonfigurim kryesisht për arsye sigurie. Pse e them këtë? Pa çka se si do vi momenti i një marrëveshje ndërmjet palëve, ndërmjet Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kryesisht dhe Iranit, vendet e rajonit janë ato të cilat do dalin apo janë më të ekspozuarat dhe u duk qartazi që ishin më të ekspozuarat nga një konflikt i tillë. Ato janë me pasojat më të mëdha, qoftë në ato që janë eksportet e tyre energjetike, të cilat pjesa më e madhe janë të bllokuara, qoftë në ato që është aspekti sigurisë, dolën të zbuluara nga goditjet e Iranit, pa çka se kishin një mburoj ose u ishte premtuar një mburoj ushtarake nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe së treti ka dhe divergjenca të brendshme ndërmjet tyre në ato që është marrëdhënia se si duhet të
bashkoheshin për të përballur me një kundërshtar të përbashkët. Nuk ndodhi një gjë tillë, edhe pse ka patur vazhdimisht zëra në ato që është kundërshtimi i sulmeve të Iranit, nuk ka patur një koordinim të përbashkët të vendeve arabike kundrejt Iranit në këtë aspekt. Dhe e parë kjo ka dhe ndikime të treta sigurisht që vijnë nga roli që ka edhe Federata Ruse në rajon, por edhe sigurisht që thash roli i Kinës. Të gjitha këto në atë që është aspekti afatgjat i marrëdhënies apo i konfigurimit rajonal, do ndërlidhen sigurisht edhe me atë që është ndoshta nuk e preka në analizën time, por që është shumë e rëndësishme roli dhe pozicionimi i Izraelit në këtë format. Lufta paçka se është e përqendruar ose më shumë i referohet asaj që është marrëdhënia e Iranit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka dhe një aktor të tretë shumë të rëndësishëm që është Izraeli, i cili po ndjek politikat e tij në rajon dhe po ndjek edhe atë që është një politik, do thoshja unë, e kryeministrit në fuqi Netanyahu, i cili ka objektivat e tij shtetëror për të zbatuar në marrëdhënie me ato që është interesi i Izraelit dhe ai që është cili do jetë pozicionimi i tij në rajon pas këtij konflikti, i cili sigurisht do duhet të dali në atë që është këndvështrimi i Izraelit, i fituar në lidhje me atë që është siguria e tij, si në aspektin e asaj të cilës po vazhdon dhe po ka si aktivitet në Liban, nuk ka ndaluar për shumë pak ditë, dhe deri në atë që do jetë edhe marrëdhënia e tij me një pjesë e vendeve arabike, apo dhe se si do konfigurohet në atë që do jetë mbështetja në vazhdimsi e Shteteve të Bashkuara të Amerikës kundrejt Izraelit. Zoti Xhika, ju ndalët tek pasoja që ka gjeneruar konflikti, dalja nga OPEC-u e Emirateve të Bashkuara, patjetër që është një ngjarje shumë e rëndësishme, po përtej kësaj kemi edhe një zhvillim për Shqipërinë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nënshkruajnë një marrëveshje me vendin tonë për gazin, patjetër që do ta vlej për tranzit, për të bërë faktor në Ballkanin Perëndimor, por gjithashtu edhe për ta shfrytzuar brenda, edhe për gjeneruar të ardhura për ekonominë tonë. Po përtej kësaj unë doja që ta vendosim në kontekstin e konfliktit. Është kjo një lëvizje për të larguar nga gazi rus, për të dhënë një dorë jo vetëm Shqipërisë, po nëpërmjet saj si faktor stabiliteti edhe Ballkanit Perëndimor. Pra, në këtë kontekst çfarë do të prodhojë kjo marrëveshje? Përsëri po i referojmë diskutimit që kishit më parë në studio. U prekën disa arsye apo marrëdhëniet apo edhe rëndësiat e këtij investimi. Duhet thënë që ambasadori amerikane në Greqi, një nga që në ditët e saj të para të mbritjes në Greqi, atë që ishte ose marrëveshja të cilën kishte në xhep dhe sa arriti dhe dorëzoi letrat kredenciale në presidencë, ditën e dytë solli pikërisht me një marrëveshje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës me Greqinë për atë që është një marrëveshje energjetike pikërisht për transportin e gazit të lëngshëm dhe një marrëveshje, do thoshja unë, jashtëzakonisht shumë e rëndësishme, ndërmjet dhe sjell Greqinë në një rol, do thoshja, të rëndësishëm si rajonal, ashtu edhe më gjerë evropian, sepse nëpërmjet porteve të saj do transferohet gazi që vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës drejt si vendeve të rajonit, ashtu edhe kundrejt Europës. E parë në këtë marrëdhënie, edhe e parë edhe në këtë këndvështrim, marrëveshja e dytë që ambasadorja solli ishte pikërisht me Shqipërinë. Dhe këtu futet edhe një aktor, do thoshja unë, do thoshja i marrëdhënies apo investuese që vjen nga Greqia, që është aktori, një nga kompanitë më të mëdha të ndërtimit në Greqi, por që tashmë është aktivizuar edhe në ato që është energjetika. Dhe në këtë aspekt takimi apo sepse
brenda një muaji ka patur 3 takime të ambasadorës amerikane në Greqi me kryeministrin shqiptar. Takimi që ndodhi në Tiranë, takimi kur kryeministri shqiptar shkoi në Greqi javën e shkuar dhe takimi i tretë që ishte ditën e dieshme dhe në shkrimin e marrëveshjes. E marrëveshjes. Gjë që do të thotë që marrëveshja kishte hyrë në diskutime të mëparshme dhe ishte një projekt i cili kishte marrë udhë për të hyrë në fuqi. Shumë pozitive do thoja unë. Madje përveç aspektit të rëndësisë dhe të lidhjes së Shqipërisë në aspektin energjetik me rajonin, por edhe më gjerë, është edhe në aspektin politik, ku forcojnë marrëdhëniet tregtare kundrejt Shqipërisë edhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Shikoni, marrëdhëniet politike të Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë gjithmonë aty për arsye politike, për arsye të marrëveshjeve apo të marrëdhënies strategjike që ka Shqipëria me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Marrëdhëniet ekonomike të Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë shumë të pakta, duhet thënë, dhe investimet të Shteteve të Bashkuara të Amerikës referuar edhe burimeve zyrtare së një stati janë jashtëzakonisht shumë të pakta. Ka lidhje me konfliktin apo jo? Dhe në këtë aspekt është e rëndësishme që Shqipëria bëhet pjesë e një rjeti të tillë energjetik. Është e lidhur në mënyrë katërtërisht e sigurt që e gjithë ky investim është një projekt i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të zvendësuar ato që janë burimet energjetike që vinin nga Rusia në Europë dhe nëpërmjet burimeve të apo edhe porteve të ndryshme në rajone të ndryshme europiane, po përdoren pikërisht për të furnizuar Europën me gazin amerikan, të i cili vjen gjithmonë nëpërmjet anijeve cistern. Kjo nuk është e sotshme. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian në tërësi janë në një marrëdhënie të tillë tregtare që me fillimin e konfliktit në Ukrainë dhe me ato që është zvendësimi, siç u thashë edhe më përpara, i gazit i cili vinte nga Rusia. Shkëputja e marrëdhënieve të Bashkimit Evropian me Rusin, shkëputja e shkëmbimeve dhe në pjesën më të madhe tregtare, por edhe atë energjetike, Europën e sjell në nevojë të drejtë për drejtë për burime energjetike të cilat nuk i ka në vetvete. Dhe do duhet o ti importoj, siç po importon nga një pjesë të mirë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, o të gjejë rrugë të reja, të cilat do furnizojnë Europën pikërisht me këto burime. Një rrugë e re është veriu i Afrikës dhe e dyta janë pikërisht prodhimi ose gazi i cili vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe në këtë moment, Europa është në nevojë të vazhdueshme për burimet energjetike për industrinë e saj. Konflikti në Iran përkeqësoi akoma më shumë situatën dhe do thoshja unë marrëdhëniet edhe ndikimin ekonomik edhe në Europë. Europa është një nga rajonet më të prekura në aspektin energjetik dhe në aspektin e çmimeve në tërësi nga konflikti i Iranit. Kështu që në këtë suaz zhvillimesh ndërkombëtare, kjo që është ose investimi apo edhe marrëveshja e cila u firmos ditën e dieshme është një plus për Shqipërinë, padyshim, sepse sjell atë në hartën e vendeve të cilat janë, do thoshja unë, importuese apo edhe prodhuese në një farë mënyre nëpërmjet investimeve amerikane për burime energjetike rajonale. Nuk e di se sa do shkojnë tej rajonit, por edhe sikur në aspektin rajonal të ngelet është një benefit i madh për Shqipërinë. Çika, faleminderit. Një faleminderit. Shkëputemi për fare pak.